Kryetari. Hajde. Gjithë mashtrues do jenë. A vaša? Ja vaš. A vaš tijelo? Ku një kua vas? U ti do treba, ti. Të mi to mashtrues. Mashtrues jemi. Ne, çka kemi bërë? Se çka keni bërë? Ka 5 vjet kush po kërkojmë lekët tona ajo s'puna e Po jo ne. Kush tash janë? Tash janë. Tash janë. Tash janë. Tash janë. Sa e marrë? Sa janë? Ne po Sa janë? Çka do bëjmë? Çka do bëni? I vini o para, gjithë i vini para. I vini para. I para këta. I para këta. Unë aty edhe le të dëgjojnë. 5 vjet mund të dëgjojnë ne këta. Vlerat e mundit, i trika. Si ka një njëri jashtë të më shpjegoj, pastaj. Ishte benzini privativ. Ja që jam ronjat, jam ronjat edhe s'ka shanse njeri në po. Zotri, më dërgoj njëri tani po më dërgoj me mua. Ka që mos them. Ishte benzini bashkë. Jesh të pa moral. Thuaj, çfarë problemi ke edhe një herë? Problemi është që kam 5 vjet dhe nuk po na shpronson asnjëri. Disa pjesëtar aty i kanë marrë, disa Ku të tjerë jeton? jo. Ku jeton? Te porti? Po, te porti. Tani jam pa banjë s'falë unë çaj Ke shku në shtëpi, a? Ma kanë prish shtëpinë dhe lekët s'mi kanë dhënë. Tani është normale kjo gjë. Ke komunikuar me Kam njëri? komunikuar me të gjithë, të gjithë të shtyn. Thon, unë nesër e ke gati, më thon. Pas nesër e ke gati. Iki pas nesër më thon, po ishte në mbledhje. Ditën tjetër më thon, po kemi mbledhje ne. Tani avash, unë s'dua t'ja di çfarë mbledhje keni ju. Se këto janë midis jush. Unë si qytetar kërkoj të drejtën time. Ke fol me njëri më parë, të kam pritur, të Kam ka prit fol, njëri. kam fol, pritjet janë skandaloze, janë manipuluese. Sa kohë ka të hysh në shtëpi? Kur të shtëpia era dakord për të shpërbyer. Jo, thanë që nuk prishim shtëpi pa marrë asnjëri shpronësimin. Tani, vajtën i prishëm edhe shpronësimi nuk ka edhe asnjëri. Ku Vajtën rriteni? i kërkuam, I kërkuam i thanë si i bë to prishje, asnjëri nuk theu përgjigje. Do me thënë avash, ka shtet, tu nuk funksionon asgjë. o. Jam donja tu edhe kam si puna juaj. Si puna jonë janë në gjithë plazh apo ma janë 25 veta. Keni zgjedhur një mënyrë sot të hyni me dhunë shumë bashkë. Po, Nuk ju kanë pritur çfarë kanë bërë. s'kam pritur asgjë, vetëm kalojnë, anashkalojnë. Si vjen?